Krevate, garderob, komodina, janë pajisjet e reja që janë vendosur në konviktin e shkollave të mesme në Korç. Për përgjegjësinë e konviktit, Pavlit Zega, këto mobilje janë donacion nga disa biznese, falë dhe përpjekjeve që bashkia Korç ka bërë. Krijimi i kushteve më të mira për nxënësin mbetet prioriteti kryesor, ku janë zëvendësuar një pjesë shtretërve ekzistues me të reja si dhe tavolina e garderob. Për krijimin e kushteve sa më të mira në konviktin e shkollave të mesme, është bërë mundur rimodelimi 17 dhomave, falë një bashkëpunimi midis bashkisë dhe disa subjekteve private. Ne po vazhdojmë akoma punimet për të vazhduar akoma më tej dhe investimet e tjera. Patjetër që do ketë bashkëpunim dhe mendojmë që konvikti të kthehet në një shembull të mirë për nxënësit dhe të gjithë shkollat profesionale. Në këtë konvikt janë të akomoduar 50 nxënës nga qarku i Korçës, por dhe më gjërë. Mobilimi vjetër sipas përgjegjësit nuk do të shpërdorohet, por pas riparimit do të jepet familjeve në nevojë.